Mirë, do të jemi tani me avokatin Spartak Ngjela në komunikim me Skype. Përshëndetje avokat, faleminderit që jemi sërish së bashku. Avokat, do të nisim bisedën së bashku pikërisht me këtë material që sapo kemi prezantuar. Kryeministri Rama ka inspektuar dy kantierët e ndërtimit segmentit të tretë të lumit të Vlorës dhe aksit Malorgus-Mard-Kuq. Së pari në këtë situatë pandemie, ku gjithçka ka lëvizur, të themi, në mënyrë drastike në të gjithë globin, duket se ka një shkelje të karantinës nga ana e kryeministrit dhe ka fokusin drejt segmentit historik dhe turistik? Tani, po tjetë se ka shkelur kryeministri, risku është për kryeministri. Më falni. Investimet e turizmit, mendoj una i shef me përpërsi, se do kemi impact të keq ekonomik nga karantina dhe virusi. Vëndoshta mendon që të mjeri lopën e brëndshme. Cila është lopa e brëndshme? Është kapitali shqiptar. A i që ka shpenzuar deri tani në turizmin ndërkombëtar. Se shqiptarët nuk e din që dhe këtu ka luks. Edhe unë se kam bitur. Për të qëmë të sakt. Pra, për të ardhë prap të tema, a i ruan me këtë ka mundë si dyshim dhe e mëndoj kësë jam i sakt, a i ruan me ndimin që me që janë ndaluar qarkullimet e si vjeqme për turizm, sepse janë blokuar levizjet në përshtetet e infektuara, ku shqiptarët kanë bërë pushimet, si që është Turqia, Italia, Bregdeti Frances, dhe me ndonë të zbusi efektet negative, impakti negativ, në treg, ose në ekonominë shqiptare, si pasoj e kësaj gjëndje. Dhe nuk e shikoj se e vete për një luks. Nuk e shofë ashtu. Por e ka të sakta, po se ka të sakta këtë optik nuk e di. Por e kam djerë që kështu ka thënë, që tani do të drejtohemi turizmit shqiptar. Ajo ishte një, ndoshta një thënje pak a shumë patriotike, po s'kishte lidhe me patriotizmin, por s'kishte lidhe që ata që shpenzojnë shumë për turizm, dhe këtu janë, është kapitali ose biznesi, do ta shpenzojnë në turizmin shqiptar. Po, dakord me logjikën dhe analizën tuaj, por jemi në një kohë tepër delikate si pasoj e koronavirusit. Dhe një nga sektorët kyç të cilët kanë marrë goditjen më të madhe ekonomike, është pikërisht edhe turizmi. Ndaj në këtë situatë, do të ishte ndoshta më e udhës që kryeministri ta çonte vëmendjen për një plan të mirëfillt për funksionimin e turizmit gjatë këtij sezoni, se sa të merrem me segmentet rrugore të mbetura ende pa ndërtuar. Po pagesat për këto segmente janë bërë. Nuk ka çfarë paraj unë. Por siç duket, po mendon për turizmin Vlorë Saran. Po. Që është më pjellori këtu. Tani neve me amëndje i kemi, sepse një përngjëtje jeni të sigur që nuk kanë filluar tani investimet. Ajo rruga e Kuqit dhe asaj zone që vjen poshtë një marë ka 2 vjetë. Pra, çështja qëndron që shpenzimet atje janë bërë, por si e gjeti më mundësim për të ardhë punëtorët në një moment epidemie, por andej nuk ka epidemie, është zone gjelbër. Po, qartë. Ndërko, avokat, ditën e sotme kam pasuar të tjera zhvillime të rëndësishme të themi për gjitha ta të cilët meren edhe me punësimin sezonal. Të pak të 10.000 shqiptar mund të punësohen në gjatë sezonit turistik të verës në Greqi, kjo një marveshje mes dy vendeve. Qëfar du të thotë kjo për ju, avokat, pra edhe për gjithë shqiptarët që u jepet kjo mundësi?
do t'u jepet apo nuk do t'u jepet, kjo mundësi nuk kemi të sigurt. Po shqiptarët kanë shkuar atje deri në 50.000 gjatë sezonave të vjeljes së frutave. Jemi ajo dihet. Dhe ajo natyrisht që ka qenë në të mirën të ekonomisë shqiptare. Se si e ka realizuar tani, ose e ka realizuar, po se ka realizuar, këtë nuk e din, që ose jeni të sigurt. Se aje e ka realizuar... Janë miratuar në mëngjesin e të shtunës, pra ditës së sotme, këtë ndryshime ligjore në parlamentin grek, ku thuhet se 10.000 shqiptarë mund të aplikojnë dhe pa viz, madje mund të aplikojnë dhe bëjnë pjesë e punëve sezonale, themi të mbledhjes së frutave apo perimeve. Po pra, ky është mendimi ligjor grek. Dakor jemi? Por ne nuk e dim çfarë mendimi ka kryeministri shqiptar, qeveria shqiptare. Gjithë çështja qëndron se ne kemi të mbyllur rrugën me Greqinë. Edhe Greqia e ka mbyllur rrugën me ne, por e ka hapur nëpërmjet parlamentit. Dakor jemi deri këtu? Apo këtë e që do ndodhi, këta 10.000 do ikin? Dhe në qafë se do ikin, kur të këthejnë, do vinë karantinë, në verim. Si me ndoni, qëfar do të ndodhë? Duke marë parasysh, gjithë shka ka ndodhur prej fillimit të pandemisë dhe dirë më tani në vendin tonë, masa që ka marë Kryeministri Rama edhe gjithë shka të shoqëruar më pas? 10.000 punëtor atje, zonjë, janë rrët 20 milion dolar. Më shumë, rrët 200 milion dolar. Pra, problemi është që këtë tani do të thyej karantinën për tregun? Mendoj se po. Gjithkush do të bënte. Por problemi që ndronë po individet, rezikohen në Greqi, atje më fani, atje është më e rëndë epidemia se këtu. Nuk është në gjëndje katastrofike, është në gjëndje gati normale, por nuk e dim se në të zonat të shkojnë këta. E para. E dyta, që është më e rëzikshme, është se infektimi tyre rrisjell epidemin në Shqipëri. Pra, mirë shkuan, po këthimi, se do të kemi parasysh një gjë, këthimi tyre këtu nga Greqia, ata janë të mësuarë. I din shtiget, nuk vinë për të këthyër, s'ka nevoj fare që të vinë nga kufiri. Vinë nga shtiget e tyre, sepse do vinë vënd në tyre. Tani ju duhet të kalojnë kufirin me leje normale shtetërore greke. Pra, nuk është në gjëndja aqe qetë dhe aqe sigurt sa mund të mendohet. Por që tregu, që ekonomia fiton një sasit male dolarës, kjo nuk diskutohet, ose eurës, kjo nuk diskutohet. Janë 10.000 të punësuar. Dhe atje marrë nga 1.500, ndoshta më shumë, euro për muaj. Pra, çështja që ndronë, që nuk e di se si do të shikojmë step by step, se si do të argumentoj kryeministri shqiptar këta aferë. Avokat, do doja të ndalesha në një pyetje shumë konkrete dhe të drejt për drejt. Pandemia tashmë është në rënje, pra si pas kurbës edhe përditësimeve, shohim që është në rënje. Po kaq, ndoshta edhe më shumë është në rënje edhe ekonomia e vendit tonë. Por si pas jush, pushteti i Ramës, si është? Pushteti politik? Po. Pushteti politik i ti është në ngritje, në funksion të shkeljeve. Shkeljet janë bërë për epidemin, por i fiton kryeministri. Pse? Se ka marë pozicionin e komandantit luftës. Në komandant, në fani, në luft, ushtriti drejton një komandant. Dakor jemi deri këtu. Por çështja është që çdo bëhet në bazë epidemis. A do jemi të sigur që ka mbaruar epidemia, apo këtë do në vazhdoj, thot jemi në epidemi. Kemi pasur ne një fyrer këtu, se shikot ju themi një, në rogjën, i cili e thot që jemi të rrethuar dhe po në sumrojnë të gjithë gënjeshtra, e i mbyti njerëzit me bukthat. Pra problemi që ndërën, që gjdo bëj ky me pushtetin e ti në një kohë që e ka të matë sot, do të alishoj, dhe jo të ju themi një,
liria zonjë ka çmimin e saj. Ne nuk e kemi paguar akoma çmimin. Që e jeni të sigurt. Sepse dalin këta. Se ka ende... Këta pra, këta kryetarë partish ose kryeministra. Dio t'ju themi gjë. Dy partitë më dha këtu janë brenda konceptit të fyrerizimit. Janë të fyrerizuara. Kanë fyrer. Nuk kanë njerëz të zgjedhur. Edhe ajo demokratike dhe ke socialiste. Do thuash ti kur do shpëtojmë ne nga fyrerizimi i partive. Të më dha. Por nuk e di, është inerci kjo që vjen nga Enver Hoxha, apo është psikik që është ndërtuar kështu, nuk e di, por ne në këto momente kështu jemi. Tani, në këto momente që partitë e mëdha janë kështu, dhe njëra prej tyre është në pushtet, dhe kë ka marrë forcë të madhe, do t'jemi shumë të vëmendshëm, se ç'do bëjmë forcën në qofse do na thotë që jo, shkenca do akoma të na mbaj brenda, nuk ka rëndësi. Pra, të gjitha mund të ndodhin, dhe ne tani jemi në retorik, nuk jemi në fakt, në opinion jemi. Por, çështja është tani që nuk, se unë kam një gjë zonjë, që ta dini, jam me konceptet e filozofisë klasike që thotë, shkenca është e sakt, opinion është prallë. Pra, çështja është që ne jemi në opinion tani, nuk kemi fakte. Të vetmin fakt që kemi, jemi që ky ka, ajo që theti, ka pushtet shumë të madh. Do të mbaj apo do të lëshoj? Këto do të shikojmë hapasapi. Por, si do të lëshoj dhe qëfar do fitoj njerëzit, nuk e di, por do të kemi parasysh një gjë. Aji, sepse tregu do ketë tronditje. Tani këthejmë një minutë, këthejmë të pika e atyre punëtorve sezonal. Tregu do ketë tronditje, këtë në mos e diskutoni. Ky nuk ka para, për hedhë me pikatore para në tregë. Fakti që për hedhë me pikatore... Nuk ka para, apo nuk është vullneti, se duhet ndarë dy gjëra? Sepse po të kishte para, nuk kishte në një... Nuk kishte ndo një, o kam thonë dhe një herë tjetër, nuk do kishte ndo një ezitim se në qose jetë ta një para në tregë dhe rritet konsumi, 20% atyre e merë prapë kënë për mjetë taksave, ju lutën. Pra, që është e këndronë, që nuk ka para, por se që po bënë dhe ku po gjurmonë për para atë nuk e di. Unë i kam kërkuar të prekje rezervën. Rezervën në monetare, kjo do të ketë një rrëth 3 miliard Shqipria dhe kërë 3 miliard euro, më do shtë më shumë. Pa këtë përshqype e kam unë, sepse e kam lënë atë të saktën. Po, tani mund të ketë mbi 3 miliard euro. Pra, çështja është, do të prekje atë, me sa ekonomisti kam bizeduar dhe që janë afër ti, më thanë që ja kemi kërkuar. Por, unë ja kam kërkuar i pari. Pra, do shikojmë se ç'do bëjmë, zonjë, ne duhet të dalim, nuk është këtu, nuk ka luftë politike këtu. Lere që apës e opozitarë janë këta. Nuk ka luftë politike këtu, ka luftë për dalë nga gjëma. Në basi del nga gjëma, pastaj do filloj lufta politike. Dhe mos me ndoni se logjike. Mos me ndoni se kjo i ka të sigur zgjedhjet e ardhshme. E dini pse? Se do bjerë, unë jam mendim që kjo koronavirusi, do të rëzoj fyrerizimin e partive këtu. Pse? Sepse njerëzit janë lodhur dhe kjo qlodhje që i futi brënda bunkerve i ka bërt me ndojnë se janë po drejtojnë nga njerëz inkompetent. Ja që ndodhin Kosovë, a e patë. Po, avokat, qëndrujmë pak, të lutem. Në kushtet kur qeveria aktuale ka një fuqit i jashtëzakonshme, themi si rrjedhoje e gjithë situatës, me sa shqetësim duhet të shohim në të ardhmen ekonomike të vendit? Të ardhmen ekonomike të vendit, ne në kësë në jepë, nuk e analizojmë tëtë, se nuk në jepë informacion. Ajo që dua unë të dië sa ka rënë konsumi, kja të më interesojnë fare. Sa ka rënë konsumi, dhe si të ta rrisi konsumi në këtë. Edhe këtë që bënë me turizmin, e kanë funksion të rritjes konsumit. Pra, këtë e mendonë që konsumit do filloj të rritet, që në basin baron epidemia, dhe për mbarimin epidemisi ka bënë gjithë forcat, ta majnë për mjetë pushimeve verore.
Pra, përmjet turizmit. Njerëzit do nxjerrin akumulimet. Kapitali do shpenzojnë në vendet e shtrenjta. Nuk do iki më jashtë. Vetëm 20% e kapitalit ka bërë pushime këtu. 80% i kam shpenzuar jashtë, shifër maramëndëse. Pra, ky i di shifrat, dhe tani po përpiqet për turizmin, se e shoh, nuk është vetëm kjo e Kurveleshit, rrugë Kurvelesh Himar, po ka qenë në Vlorë, ka vajtur në vende të tjera turistike, do ta shikoni që do shkojnë dhe në Veri. Pra, problemi është që me intuita ime ose të paktën analiza që bëj unë dhe pa të dhëna, shoh që ky kërkon të rrisë konsumin dhe të shëndosh ekonominë nëpërmjet turizmit. Do më thënë, që të balancoj deficitin e tregut. Duhet ishte bërë më herët atëherë, kjo në që fëse do tjetë në funksion të ekonomi shqiptare. Tani nuk bëhet dot, se aji nuk mund të ndërpresit dot atë karantinën. Karantina ishte drastike. Do të zgjidhe, për nuk të zgjidhe epidemin, do të presin. Shënjat janë që parametrat po bjen. Mirë, po këtë tregun, do para. Pse? Ska pas konsumë, si që se ti, ju njësoj shpenzoni, se që keni shpenzuar? Sigurisht që jo. Unë një të dytën kam unë, ma pak se një të dytën. Makina nuk hargjon fare, pra problemi që ndronë, që e gjithë kjo zinxhir, çështje është, që kanë të bëjnë me humbjet në konsumë, në treg, ky me ndonë t'i zëmëncoj, si do t'i zëmëncoj, nuk e di. O do e do pëmpoj para në trek, në përmjet pagave, si që thot, se e shpëmpin paraje, në trek, po t'a shikoj syri një ekonomisi, nuk para për fillë se hëngër në bukë thatat, apo hëngër në bukë e djathë, fa i do që t'ket konsum trek. Pra, pse, se varoset ekonomia. Pra, që është e që ndronë tani, që o do e di para në trek, o do gjej mënyrat të tjera për të rritur konsumin. Iku kjo. Tani vim të njarjet që do vinë pas. Nuk mund të analizojmë do të me opinion. Duhet nuk kemi fakte. Por, për 10-15 ditë e kuptojmë se në qëfar gjëndë ose pak në për një muaj e kuptojmë se në qëfar gjëndëja është ekonomia, do më thënë tregu. Dhe me një herë në basit të qlirojmi, do shikojmë optika politike ka ndryshuar në Shqipëri, optika politike ndryshon funksion të interesit. Pra, opinioni publik do vazhdoj të votoj si pas Berihajt, do më thënë si tifoz sporti, apo të shikojnë në mënyrë pragmatike. E lëmë bisedën në këtë retorik. Mënyrë pragmatike, zonjë, është dua të di sa do të blej këtë send. Kjo është përëndimi. Tani vim këtu. Ne nuk e kemi pas kështu. Ne e kemi pas me tifos. Dë parti, një futën tifosët e të tjerë, pas të e ca votojnë, ca zvotojnë. Edhe njëherë, kur të vim të shikojmë kështu interesin, sa do të blej këta? E pra, tani qështja është, në këto momente, nuk ka rritje çmimesh në Shqipëri. Nuk kemi rritje çmimesh. Por, mos mendoni se ka filluar impakti negativ i ekonomisë. Më falni, ka avancuar. Sa po ka filluar. Dhe nuk më të rasim do të se shdo bëj këtë. Avokat, ju falenderoj shumë për ndërhyrjen në këtë mbrëmje. Do t'jemi në të tjera diskutime dhe analize së bashku për gjithë shka do shoqëroj zhvillimet politike, ekonomike dhe gjithë shka tjetër në vend. Falenderoj.